Posterat me mesazhe kërcënuese janë rikthyer në veri të Kosovës. Këtë fillim jave janë shfaqur mbi shkrimet po vim për Krishtlindje. Mesazhet janë shkruar në serbisht mbi flamurin serb. Policia e Kosovës ka raportuar rastin në prokurori, por pas konsultimit mes dy organeve, është vendosur që të mos hetohet. Megjithatë, autoritetet thonë se janë në gatishmëri për çdo skenar, teksa serbët kremtojnë Krishtlindje në datën 7 janar. Shfaqja në veri e posterave të ngjashëm apo grafiteve me mesazhe që bëjnë thirrje për kthimin e ushtrisë serbe në Kosovë ose thirrje për rezistencë ndaj qeverisë së Kosovës është tashmë një fenomen i përsëritur. Edhe pse policia i ka hetuar këto raste, publiku nuk është informuar se kush qëndron pas tyre. Në fillim të qershorit u shfaq një poster me portretin e presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, i shoqëruar nga mesazhi: "Komandant suprem, po të presim." Në shkurt, persona të panjohur kishin shpërndar flet palosi në ndërtesat e Mitrovicës së Veriut me thirrje për rezistencë, të cilave u paraprin edhe mbi shkrime grafite. Kur ushtria të kthehet në Kosovë, Brigada e Veriut jeton. Brigada e Veriut ndërkohë dhe mbrojtja civile u shpallën qershorin e vitit 2023, organizata terroriste nga qeveria e Kosovës.